Hej, mirëmëngjesi miqtë e mi, kudo që jeni. E hënë sot, javë e re, ditë e re. Më kujtohet mamaja ime kur thoshte, e hëna, javë e mbarë, ditë e re, kismet i ri. Me që më kujtua mamaja sot, mendova të flisja për prindrit tanë, që na japin dhe na kanë dhënë kaq shumë dashuri, sa nuk mund të shpërblehet me asnjë gjë. Kujdesuni për prindrit tuaj. Jepuni atyre dashurinë që ju kanë dhënë. Tregojini atyre se sa shumë mendoni për ta. Shkoni në mëngjes, jepini një byrek të ngrohtë, një përqafim të ngrohtë, një buzëqeshje. Nëse nuk keni mundësi ta bëni këtë gjë, merrini në telefon. Tregojini që mendoni për ta. Tregojini që ata vlejnë shumë për ju. Unë nuk i kam prindrit edhe ndjej shumë mungesën e tyre. Ju që i keni, bëni diçka për ta sot. Dhe më shkruani në koment, do kënaqesha jashtëzakonisht të shikoja një veprim të mirë që ju bëni tek prindrit tuaj dhe do më mbushej shpirti plot dhe do më dukej sikur po ja bëja prindërve të mi. Le të krijojmë pozitivitet dhe ta mbushim këtë botë me mirësi. Të krijojmë frekuenca të larta dhe të duam më shumë njëri tjetrin. Sigurisht të parët janë prindrit tanë. Kalofshi një ditë të mirë dhe një javë të mbarë. Mirupafshim nga unë Margarita.